Șefia grupit parlamentar Televizie Zvet Vendosje Mimoza Kusari Lila tha se draft statuti i asociacionit komunave me shumic serbe i propozuar nga diplomatët ndërkombëtar nuk është dërguar për shqyrtim në gjykatën kushtetuese. Pasi është pritur të ketë reflektim në komentet që pala kosovare, ka bërte ndërmjetësuesi për dialog emisari Miroslav Lajçak, duke shtuar se është skeptike se do të ketë progres në dialog para zgjedhjeve në Bashkimin Evropian. Sipas asaj, dërgimi ose jo i draft statutit të asociacionit në kushtetuese nuk do të ndryshonte situatën aktuale në teren në katër komunat veriore. Shefja deputetëve të Lëvizjes Vetëvendosje gjithashtu akuzoi Serbinë për qasje destruktive në dialog dhe theksoi se përderisa nuk ka masa ndëshkuese ndaj Serbisë për sulmin terrorist në Banjsk dhe derisa shteti fqinj mbron personat që kanë qenë të përfshirë në agresionin ndaj Kosovës, është e vështirë të thuhet se mund të ketë lëvizje për para në dialog. Duke folur gjithashtu për rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës, ku ndalohet përdorimi i dinarit serb në Kosovë dhe mundësitë që e njëjta të diskutohet në nivelin e krye negociatorëve në Bruxelles, Kusari Lila tha se e vetmja çështje që mund të bisedohet në raport me këtë temë janë gjetja e mekanizmave lehtësues për konvertimin e dinarit në euro.